Përshëndetje miqja ku jemi në serinë e mesazheve fine. Sot do i përgjigjemi pyetjes çfarë marrëdhënie do Zoti me ne. Sot do flasim për marrëdhënien që Zoti dëshiron të ketë me ne. A dëshironi të keni marrëdhënie si prindër fëmijë apo si slavëpronar dhe slavër apo si bosi, shefi dhe punojnë si zivarësi, apo si mardhënje misore, apo çfarë lloj mardhënesh do Zoti të ketë me ty, edhe me mua. Për këtë ne do flasim sot, dhe për para se të shikojmë vetëm një vargë, dhe për vargu më të ronditës të Bibël, vargu më të mrekullueshëm, do të thoja unë, vargu më sfidues, vargu më i magnifikshëm që të regon karakterin e Zotit, dajnesh, vetëm këtë vargë do të analizojmë sot, dhe për para se të analizojmë këtë vargë, unë do shiroja që të lutemi, të ulim kokat, të mbyllim sëmë në shenjë respekti, dhe të ftojmë Zotin mes nesh. Një dashur Zot, eja pra nesh tani, o Zot, dhe ndriçoj mendjen dhe zemrën tonë, gjithsa ne reflektojmë për fjalët që ti ka thënë, dajnesh, o Zot, ne duam të kuptojmë ty më shumë, e dua të përvetësojmë e të të njojmë ty më mirë. Të lutem në ndikmo, në emrin tënd të Jezus të kërkoj të lutje. Amen. Po, është interesante, bua më kujton një histori, ku ishe një, para 10 vjetës ishe një grup vullnetarës dhe të quaj, që ishin nga Franca, Finlanda, dhe gjithashtu bashkun dhe i grup shqiptarës, dhe ishin një grup të rinjsh, që shkuan në të gjithë Shqipërinë dhe promovuan disa parime të shëndetshme, gjithashtu dhe disa këshilla për ambientin e gjithçka. Dhe më ftuan që të bëja një inkurajim për ta një ditë. Dhe unë i thash këtë varg, i lexova në këtë varg dhe i thash që ju do bëni shumë gjëra pozitive. Dhe keni bërë shumë gjëra për turizëta pozitivit tashmë, po një gjë do ngelet në mes jush. Aje që do ngelet është misia që ju kryoni me njëri tjetërin. Dhe në fakt, ky vargë që ne të lexojmë tani, është bëhet më shumë kollaj gjoni 15, kapitull 15, vargu 15, dhe në këtë vargë, është kjo është esenca që thuhet, misia. Çfarë do Zoti? Çfarë marrëdhënie do Zotit ketë me ne? Te Gjoni 15:15 thuhet: Unë nuk ju quaj më shëbërtor, sepse shëbërtori nuk e di ç'bën i Zoti, por unë ju kam quajtur miq. Sepse ju bëra të hiqni të gjitha gjërat që kam dëgjuar nga Ati im. Pra, në këtë varg të mrekullueshëm, ne kemi një përgjigje të fortë të Zotit, kur ne bëjmë pyetje çfarë marrëdhënie do Zoti të ketë me ne. Përgjigja është shumë e thjeshtë apo jo? Ai na quan miq, ai do marrëdhënie miqësore, marrëdhënie të ngushtë me nesh. Dhe këtë gjë e krahason me shëpërtor. Ai thotë, unë nuk ju quaj më shëpërtor. Dhe kjo për shumë njerëz është tronditëse. Si ka mundsi? Unë jam i privilegjuar, kam gëzim të madh të shërbej Perëndis, pa ai nuk më quar më shëpërtor. Sepse Zoti do i marrëdhënie në nivel edhe më të lartë, nivel edhe më të thellë, një nivel edhe më të ngushtë. Një marrëdhënie misore me ty edhe me mua. Ai do dhe na quan ne miq. Dhe ne dim që në Bibël miq të Zotit është quajtur Abrahami, është më quajtur Mojsiu, më quajtur Mojsiu Jezusi, gjithashtu quajtur miq të tij ku ishte këtu Lazarin. Domthonë pra, ai e ka treguar këtë gjë. Po këtu është interesante sepse thotë që shëpërtori thotë nuk e di që bëni Zoti. Unë nuk dua të kem një marrëdhënie mekanike me ty, thot. Unë nuk dua të kem që thjeshtë unë të them disa gjëra dhe ti ti bindesh në mënyrë të vepër dhe mekanike. Unë nuk dua të kem marrëdhënie të tillë. Unë dua të kem marrëdhënie që ti bindesh, po me dashuri miqësore,
me vullnet të lirë, me marrëdhënie të ngushtë. Është si thua miqtë e mbretit në atë kohë ishin ata për shumë kupëmbajsit, ose ata që ishin përgjegjësi i Jozefi, që ishte si përgjegjësi i gjithë slerve të padronit të tij, ose kumbajsi, ose ai që provonte ushqimin, ose ai që dinte pra planet, marrëdhënien që kishte padroni i tij, dinte planet të ardhmë të tij. Nuk ishin thjesht një sllav që thjesht i bindeshë në mënyrë mekanike. Jezu këtu thotë që unë ju quaj miq, nuk ju quaj më shepërtor, sepse unë nuk dua që ju të jeni rrogëtar, nuk dua që ju të jeni të bëni atë në mënyrë të ftohtë, pa zemër, në mekanike, të bindeni Zotit në mënyrë të verbër. Jo, unë dua që ju të keni dashuri ndërmjet njëri tjetrit, të doni njëri tjetrin, ti mbani urdhërimet, po, ti bindeni urdhërimet me dashurinë e Zotit, ta përqafoni e Zotit, keni marrëdhënie të ngushtë miqësore me Zotin. Dhe kjo është fantastike, do të quaj unë. Kjo është e mahnitshme. Zotit thotë, unë nuk ju quaj shepërtar, unë ju quaj miqë. Dhe kjo është vërtet shumë e bukur. Imagjinoni në një moment. Imagjinoni një moment. Këtu po flet Zoti i Universit. Këtu po flet Zoti që mban gjithë yjet. Këtu po flet Zoti që mban gjithë Universin. Këtu po flet kur ne po flet Zoti që mban edhe tokën që është një kokërrërë në Univers. Ai po thotë që unë krijuesi, ju quaj ju krijesa, ju quaj miq. Në që e mi sepse ju doni të mbindeni mua, sepse ju doni që të shpreni dashurin dhe mua, do është sepse ju doni që të përgjigjin dashuristime me dashurin dhe mua, dhe unë ju që e miq, nuk ju që e shëpërtor, nuk ju që e sklav, nuk dua që të kemi mardhënje mekanike, të fton, të bindi të verber, për mardhënje të ngusht, mardhënje të ngusht misore, plot dashuri. Mbreti i universit po na thot këtë gjë neve. Unë dua t'ju quaj miq. Dhe këtë ai e bën jo që ne të jemi më ndemdhen. Këtë e bën jo që ai e thotë gjë jo për që ne të jemi krenar, e të mburemi kudo. Jo, kjo gjë në mua personalisht më bën të përhulur. Si ka mundësi që Zoti Universit, krijuesi im, më quan dhe miku i ti. Kjo është diçka i privilegji, përgjësi, diçka e mrekullueshme. Edhe unë do doja që, më mirë të rijet aty të shëmbërtori, më mirë të bëhet diçka, më mirë të vepër, mekanike, të bindeshe, dhe kash, të mos kishe shumë marrëdhënie të ngushtë, dhe kash, më mirë të rishe në atë nivel. Po jo, Zoti thotë, le ta kalojmë nivel më tej, le të kalojmë më thellë, në ure më thella, le të kemi marrëdhënie të ngushtë miqësore. Me këtu vazhdon e thotë që, po, por unë ju kam qytur miq sepse ju bëra të njihni të gjitha gjërat që kam dëgjuar nga ati im. Pra fjalë tjera ku thotë të gjitha gjëra nuk do të thotë që ne dim gjithçka që di Zoti, sepse Zoti ka dituri të pakufishme, okay? Por të gjitha gjërat që kam dëgjuar nga ati im. Thot Jezus, ajo që kam dëgjuar nga ati, unë ja kam thënë juve. Ato plane, qëllimet që ka ati për shpëtimin tuaj, unë ja kam thënë juve. Unë ja kam thënë, nuk kam bajtur asgjë të fshehtë ndaj jush, sepse kjo është një marrëdhënie miqësore. Ju kam trajtuar me dinjitet, me respekt, si miqt e mi. Më thonin, kush slavë pronar i thoshte slavit i det e ti? Askush. Slavi thoshe është merë këtë, bëj atë, shko atje, bë këtu dhe mos pyet se pse po e bën dhe mos pyet se çfarë do bën të ardhme. Ti je slav, dëgjoj këtë, bindu atë dhe pik mua beri. Kurse Zoti thotë, jo, unë nuk e dua këtë lloj marrëdhënie. Unë dua marrëdhënie që ne të diskutojmë. Unë dua marrëdhënie po plot respekt, plot dinjitet, plot marrëdhënie plot me bindje, por edhe me plot dashuri, me motivin e madh të dashurisë.
unë dua që ti ti dish që unë që planë shkam, që që të arme e bëj, që që jam duke bërë dhe duke bërë në jetën tënde edhe ku do në gjithë botën. Dhe këtu Jezu të thotë, pandaj unë i quaj miq, dhe pandaj unë i quaj miq e gjithë gjë që i më ka thënë ati për ju, ja u kam thënë. Ja u kam thënë dhe dëgjuar dhe unë u quaj miq, duhet të kemi mbardhënie të ngushtë. Dhe është interesante që në vargje më tetur, në vargu 14, ju jeni miqtë e mi, nëse bëni gjëra që unë ju urdhëroj. Dhe në vargu 13, askush s'ka dashurinë më të madhe nga kjo të jap jetën vet për miqt e ti. Për miqtë e ti, pa në këto tre vargje përmend fjala miqt, për miqtë e ti, janë ata që e duan njëri tjetrin, janë ata që kanë motivin e dashurisë në njëri tjetrin, dhe vetëm kaq po i bindën urdhërimet e njëri tjetrin, dhe i bindën urdhërimet të Zotit. Pra Zoti thotë, unë dua që ju të keni marrëdhënie më të thellë se unë. Okej, shepërtor, dakord shepërtor, okej fëmijë. Dhe në Bibër ne quemi që jemi fëmijë të Zotit. Po edhe marrëdhënia prindër-fëmijë, jo gjithmonë është plot dashuri, jo gjithmonë është e ngushtë. Më gjithmonë është ngushtë. Nga një herë fëmijët e rebelojnë dhe prindër. Nga një herë fëmijët janë, ose prindërit janë të largët dhe fëmijët janë të largët dhe prindërve. Dhe Zotit thotë që se marrëdhënia prindër-fëmijë është si thuash, ne nuk i zjedhi prindin, as prindin nuk nga zjedhi ne fëmive, pra është diçka e detyruar. E Zotit thotë, jo, marrëdhënia time me ty, unë doj marrëdhënie të lirë, është i marrëdhënie miqësore, ne miqt i zjedhim me vëmendje, me karakteristika që na ngjajnë së bashku, me plot dashuri dhe me bindje dhe me respekt. Dhe Zotit thotë që unë doj marrëdhënie miqësore me ty, që ne të zjedhim, kemi dashuri nda njëri tjetërin, që duam njëri tjetërin, që i bindemi dhe kemi marrëdhënie miqësore, dhe i dim planet, i dim qëllimet që ti, që ne kemi, dhe jemi së bashku me qëllimet të njëjta. Në të dhe Zotit thotë, po, këtë lloj marrëdhënie unë dua, marrëdhënie miqësore të ngushtë me ty. Dhe kjo është fantastike, dhe dashumi që unë nuk e di se si ndiheni ju, po për mua këtë gjë, këtu është e tjetra fjalë tjetër që Zotit thotë, unë ju dua shumë, po jo vetëm kash, unë dua të kemi marrëdhënie miqësore me ju. Unë dua të kem marrëdhënie të ngushtë me ju. Unë dua që qëllimet që unë kam t'ja u prezantoj juve dhe sti miqtë e mi që ju jeni në të tokë, të shpallni qëllimet e mia, thot Zoti, të shpallni karakterin tim, thot Zoti, të shpallni planin e shpëtimit tim, thot Zoti, të shpallni çfarë po bën Zoti në këtë botë, të shpallni kudo, sepse ju jeni miqtë e mi. A jeni vërtet miqtë e Zotit? A jeni vërtet miqtë e Zotit? Si ndiheni, dashur, miqtë e mi, a ndiheni miqtë e Zotit? Si mund të bëheni miqtë e Zotit? Në këtë vargje, në këtu, se që lexuam, a e thuhet tre gjëra. Do të kemi dashuri ndaj Zotit, do t'i bindemi Zotit, dhe patjetër, do t'a pranojmë statusin që ai na quan miqtë e ti. Një status që ai e ka bërë të gjë për ne. Që ne të kemi një status, të kemi guximin, të shkojmë dhe si mik t'i kërkojmë Zotit pyetje, t'i bëjmë pyetje atij të më thella të jetës sonë, dhe si mik ne t'i kërkojmë atij më shumë dritë për të kuptuar situatën e jetës tonë, dhe si mik ne të bashkëpunojmë me të, dhe si mik të kemi partner në çështjen e madhe të Zotit për shpëtimin e gjithë njerëzve, dhe si mik ne të jemi më të ngushtë me të, dhe si mik ne të jemi më të afërt me të, të flasim më lirshëm më gjithçka, dhe si mik ne të punojmë për të, dhe si mik ne i bindemi atij, dhe si mik ne i kthejmë dashurinë e madhe që ai ka për ne me dashuri, dhe si mik ne shpallim karakterin, qëllimin e tij, dhe si miqt e tij ne jemi drita e kësaj bote, kripa e kësaj toke, plot dashuri që përcjellim dashurinë e Perëndis, dhe i bindemi urdhërimeve të tij, dhe si miq ne dëshmojmë për të kudo. A jeni ju miqtë e Zotit? Çfarë marrëdhënie do Zoti me ne? Ai do marrëdhënie miqësore. Do thush ti, po në Bibër thuhet shpesh,
Jakobi, palë, thot, unë jam i privilegjuar të jem slavi i Perëndis. Jam i privilegjuar, jam i shepërtori i Perëndis. Po, jemi bitë e Perëndis. Po, jo vetëm kaq. Jezusi, Zoti yrë na thot, unë nuk dua t'ju quaj më shepërtor. Unë dua t'ju quaj miqt e mi. Po ju jeni shpërtor, po jeni bitë e mi, po ju jeni, po unë dua t'ju që t'jeni dhe miqt e mi. Ti t'jeni shkaloni edhe më thellë, të ndjeni edhe më lirshëm, të jeni më të afër në marrëdhënie me mua. A dëshironi ju të jeni miqt e Zotit? A dëshironi ju që të keni marrëdhënie të ngushtë miqësore me Zotin? A dëshironi ju që në ju çdo mëngjes, të më gjë me gjithë të afrini të këzoti me gjithë zemër, me dashuri, dhe bërni pytje dhe situatët tua, shqetsimet, lumëturit që keni gjithka, të ndjeni të lirë shumë pa, jo si detyrim, jo si në ushtri, jo si në punë, si rrugëtar, po si miq, ti afrohesh të këzoti, dhe bën pytjet e zemër, pytjet e jetës, ti shprej zemër në lutin i qka, studion fjallën e ti dhe merë fjallën e ti e përvetëson, dhe jo vetëm kash, ti pasaj shpal gjithë qëllimin dhe planin e Zotit tënë të gjithë njerëve, dhe vetëm kash ti dëshmon dhe i bindesh me fuqin e ti, me dashurin e ti, dhe gjitha fjallëve të ti, me fuqin e ti, dhe në këtë mënyrë, ti e miku i Perëndis. A dëshiron ti që të gjithë të tjerët të të quajnë, po, ti e miku i Perëndis? Të të quaj njerëzit apo jo, ne të gjithë dëshirojmë, po për mua nuk ka shumërsi. Nëse Zoti im më quan mikun e ti, për mua kjo vlen, për mua ka që mjafton. A dëshiron ti atër? A dëshiron ti që Zoti të të quaj mikun e ti? Unë dëshiroj, dhe unë sot marrë vendim. Sot marr vendim të përkushtohem edhe më shumë, të ke marrëdhënie edhe më të ngushtë, marrëdhënie edhe më miqësore me Zotin tim të mrekullueshëm, me Krijuesin tim, me Shpëtimtarin tim, me Zotin që është ka i dashuri kaq madhe për mua, me Zotin që më ka shliruar, më ka shpëtuar, me Zotin që dëshiron të më respektoj edhe të dëshiron që të mbaj me dignitet, më trajton më mirë se që unë e meritoj. Me Zotin që mund të ishe knashur si që unë të isha thjesht shëpërtori i ti, pa e thot jo, unë nuk do t'ju quaj më shëpërtor, do t'ju quaj miqt e mi. Sepse i kam thënë gjërat që Ati më ka thënë, dhe i ka thënë në Biblën e ti dhe gjitha gjërat që Ati i ka thënë, që ne duen, që kemi nevojë të dim. Prandaj, dhe nësot, unë personalisht vendos që të përkushtohem, të kem marrëdhënie të ngushtë miqësore me Zotin. Po ju, çfarë do bëni ju? A dëshironi të keni marrëdhënie ngushtë miqësore me Zotin? Zoti këtë dëshiron të ketë dhe me ju. Zoti nuk dëshiron të ketë marrëdhënie shëpërtor, slavëpërnar. Nuk dëshiron të ketë marrëdhënie një rrogëtar dhe shefi dhe punojësi, bosi. Nuk dëshiron të ketë marrëdhënie madasi prindër dhe fëmijë. Pa i dëshiron të ketë edhe për të thellë marrëdhënie miqësore që ti zgjedh në mënyrë të lirë, ti je i lirë të zgjedhësh si të kesh mikun tënd, të jetës tënde, Zotin krijuesin tënd. Dhe për mua miq, nëse ju e keni zgjedhur mikun, ashtu si Zoti unë, kjo është gjëja më e bukur, sepse miku më i mirë në këtë botë është Perëndia, miku më i dashur në këtë botë është Perëndia, miku më i besueshëm në këtë botë është Perëndia, miku që nuk i të shtrathon asnjëherë është Perëndia, miku që nuk bën thashë theme të këqija kundër teje është Perëndia, miku që ti mund mbështetesh plotësisht është Perëndia, krijuesi shpëtimtari yt. Prandaj ke bën zgjedhjen e dur, të mrekullueshme, që miku dhe zgjedhësh mik Perëndin. Dhe unë ju lutem Zotin që të bekoj ty, bekoj mua, et na udhëheqi të gjithve si miqt, si miku më i mirë, mbreti i mbretërve, unë krijuesi i gjithçkaje, ai është miku ynë. Ai dëshiron të ketë marrëdhënie miqësore me ty. Nëse i ke thënë po kësaj ftese të mrekullueshme të Zotit ton, atëre
le të ulim kokat, le të mbyllim syt, le të bëjmë një lutje. I dashur Zot, faleminderit për vargjet tuat mrekullueshme, që i gjem të Gjoni kapitulli 15 dhe vargu 15. Kur aty t'i thuam që nuk do na quash më shëmbëtar, po do na quash miqtë tu. Miqtë tu që ne zgjedhim mënyrë të lirë të jemi miqtë tu. Ne zgjedhim të duam ty, ne zgjedhim të bindemi ty o Zot. Ne zgjedhim të nderojmë ty. Ne zgjedhim të njohim më shumë, më thellë ty. Ne zgjedhim o Zot që marrëdhënie të ngushtë miqësore me ty o Zot. Të lutem na fal. Të lutem na fal indiferencën tonë. Të lutem na fal. Na falë o Zot që ne teksin tonë dëshirojmë vetëm gjëra si përfaqësore. Na falë Zot, po të lutem na prano. Na prano misinë tënde, që ne të jemi miqtë e tu të ngushtë. Jo vetëm ne, po edhe familjarët tanë. Na beko e na udhëq. Në emrin e Jezus Krishtit lutem. Amen.